Tokat Çeke dhe Shqiptare dhe 100 vjet marrëdhënia Shqiptaro-Çekoslovake, të autorëve Dorian Koçi dhe Adrian Brisku janë dy prej veprave të promovuara në kuadër të 100 vjetorit të marrëdhënieve diplomatike mes dy vendeve në Akademinë e Shkencave. Një punë disa vjeçare finalizohet me botimin Tokat Çeke dhe Shqiptare, duke cilë një pjesë të historisë nga shekulli i 15 deri në ditët e sotme dhe duke nxjerrë në pa ngjashmëri dhe marrëdhëniet kulturore e diplomatike mes shekujve. Titulli i këtij libri në fakt reflekton fillimet e marrëdhënieve që neve kemi patur qoftë edhe nga ana semantike, Land of the Czech, tokat e çekëve dhe uji i arbrit dhe prandaj trajektorit të ndryshme historike në të cilat Shqipëria dhe Çekia kanë qenë pjesë e valve të ndryshme të ndryshimeve ekonomike, politike dhe kulturore që kanë ngërthyer kontinentin. Të dhëna dhe detajet të papublikuara më parë vinë në këtë vepër. Një gjë shumë e rëndësishme është kontaktet e para në kohën e epokës së Skënderbeut, ku një pjesë e rëndësishme e trupave boheme ishin nën udhëheqjen e Janosh Hunedit. Po kështu, pjesë të rëndësishme të këtij libri është për shembull publikimi nëherë nga albanologu çek i thirrjes Homo Shqipnit Pashkovasës, e cila u përkthye nga varianti gjermanisht, u përkthye edhe në variantin e gjuhën çeke. Libri së shpejti do të shohë dritën e botimit edhe në gjuhën çeke.